drama të ndëruar shikues, po fillojmë emisionin e lajmeve në studion e televizionit Prizrenit. Për fillim ndiqni kryetituit. Përurohet linja e re e furnizimit me ujë për banorët e lagjës Arbana. Lëvizja vetëvendosje mbajti tubime në Has, PDK në Vri dhe qytet. Nisma mbajti tubime në Podgur, LDK në qytetin e Prizrenit. Fillojmë tani me gjërësisht me informacionet e përgaditura. Të martën është përuruar linja e re e furnizimit me ujë në lagjën Arbana, investim i komunës së Prizrenit. Pjesë e solemnitetit të përurimit të linjës së re të furnizimit me ujë për banorët e lagjes Arbana, përveç kryetarit Ramadan Muja dhe bashkëpunëtorëve të tij, ishin të pranishëm edhe kandidati i PDK-s për kryetar të Prizrenit Shaqir Tutaj, banor të kësaj lagje dhe drejtues të kompanisë rajonale të ujësjellësit Hidroregjioni Jugor. Kryetari në largim, Ramadan Muja, tha se shprehet i lumtur që po fillon realizimi i këtij projekti, që banorët e Arbanës të furnizohen 24 orë me ujë të pijes. Kjo lagje tani do të furnizohet 24 orë me ujë të pijes, dhe nuk do ta kenë qytetarët e kësaj lagje brengën a kemi ujë, a s'kemi ujë. Ne falenderojmë edhe Hidroregjionin që ka siguruar sasinë nevojshme të ujit dhe komuna Prizrenit do tjetë vazhdimisht pranë jush. Unë që nuk i keni të kryera, keni të bindur se do t'i kryi komuna Prizrenit, nga se i ka realizuar ato projektet më të mëdha, këto janë krejtësisht të vogla. Kështu që mos u brengosni, do të keni një jetë të dinitetshme, një jetë të qetë, një jetë të respektuar nga të gjithë. Gypat e vendosur të linjës së re të furnizimit janë në gjatësi prej 9.000 metrave, ndërsa kostoja e këtij projekti që financohet nga komuna ka pshumën e 170.000 eurove. Në vim para jush sjellim kronikat zgjedhore, lëvizja vetëvendosje, mbrëm ka mbajtur tubime para zgjedhore në Lubisht dhe Gjonaj të Hasit. Gjatë këtyre takimeve së bashku me kandidatin për kryetar të Prizrenit, Myta Eras Kuka, ishin edhe deputetët e Parlamentit të Kosovës Recep Selimi, Arbër Ejgjaj, Drita Milaku, si dhe kandidati për kuvendar Halim Muçaj. Kandidati për kryetar Eras Kuka para të pranishmëve në Lubisht, tha se lëvizja vetëvendosje në Prizren ka më së shumti deputet nga komuna e Prizrenit. Ema 22 tetor do t'jemi subjekti i par edhe këtu. E the me plot gojen se komuna me qeverisjen tonë në 4 vitet e ardhshme do tjetë më transparentja deri më tash, sepse ne japim llogari para jush, theksoi ai. Lëvizja vetëvendosje nuk takon qytetarët vetëm gjatë fushatës, po edhe mas fushatës, kur fiton pushtetin, takon tan kohën në mënyrë që me i ditë hallet edhe me i ditë dertet edhe në bashkarisht me vendosë për prioritetet të cilët duhet të punojmë bashkë. Tash, jo vetëm fushatëna, po edhe në lagjet e Prizrenit ka probleme ujë. Domthonë, kjo nuk tregon asgjë tjetër, tregon që qeveritë e kaluame nuk kanë punu mirë, domthonë nuk kanë punu për interesat e qytetarëve. Se me bëmë pas pak, domthonë dërgjegje, edhe me punu pak më mirë, mos me mendu vetëm për tendera, mos me mendu vetëm për përqindje, se sa përqind kam marrë në xhepin tëm, e sa përqind kam shku të xhepi i mikut tëm, atëherë s'kishim bërë këto probleme. Ne jemi subjekti i vetëm momentalisht prezent që i ka të gjitha premtimet e shkruara, do më dhënë me një letër, dhe të cilën një mundi me falu edhe me lënë shpi edhe pastaj me kërku llogari prej neve me numra të zotimeve edhe me numra konkret se çka kena me bërë. Ndërkaq në tubimin e mbajtur në Gjonaj, kandidati Asku ka tha se vetëvendosje është e të gjithve, pa marë parasysh ku jemi, qëfar jemi dhe si jemi.
Strategjia më e re e kundërshtarëve politik është që ta përqaj popullin sa më shumë dhe që pastaj ta ketë lehtë të kontrolloj pothuajse çdo gjë. Por unë e di fare mirë se asjanët gjithmonë kanë ditur të dallojnë të mirën nga e keqja. Në lidhje me 43 pikat, këto i keni përpara, por për të qenë llogaridhënia më e drejtë, ju i keni edhe kandidatë të tjerë nga Hasje, me të cilët së bashku do t'i realizojmë këto zotime, posaçërisht problemin e ujit. Do të mundohemi me përmirësu gjendjen në arsime dhe shëndetësi. Domethënë, këto dyja janë gjendje katastrofale, edhe di që këtu si për shembull është vendosur shkolla këtu lart pa diskutim paraprak me juve, pa u përcaktuar se a është lokacioni më i mirë për shkollën. E di që fëmijët kanë problem me ardhmë këtu, sidomos dimrit me ecë deri këtu nën. Premtojmë që kur kena me zgjedh drejtor të shkollave, do ta bëjmë në mënyrë transparente, do ta bëjmë në mënyrë që krejt domthonë të interesuarit mund me marr pjesë aty edhe me pap në procesin e intervistës edhe procesin e përzgjedhjes. Ne po ashtu si në Prishtinë premtojmë shujta edhe çumsh falas për fëmijët në shkolla. Vend drekave dhe darkave luksoze për drejtor kemi marr kanë shujt për fëmijë edhe kanë çumsh për fëmijë. Një kanë vënë Prizren nga sem Prizren, vitin e kaluar drejtorit e Prizrenit kanë shpenzuar 66.000 euro vetëm për 6 muaj për dreka dhe darka zyrtare. Me qeverisjen tonë nuk kanë pas luksi qeveritar, në anën tjetër probleme përsende bazike për qytetar. Në këto tubime kanë folur edhe zyrtarët e lëvizjes vetëvendosje, të cilët kanë ftuar banorët e Hasit për mbështetje masive në zgjedhjet e 22 tetorit. PDK ka mbajtur tubime në Lybeqef, Poslisht dhe në fshatin Bilush të Vrinit. Para antarëve dhe simpatizantëve të PDK-s në këto lokalitete, kandidati për kryetar të Prizrenit Shaqir Totaj tha se Partia Demokratike e Kosovës është forca e ndryshimit për të avancuar proceset përmes besueshmërisë së fituar nga shumica e qytetarëve. Dhe se një gjë të tillë do ta dëshmojmë edhe në zgjedhjet të radhës, theksoi ai para të pranishmëve në Lybeqef. Duke e fresku kështu ekipin e vetë, duke përforcu ekipin e vetë, për ju që t'i përshtatët nevojave të kohës, që të jetë në gjendje t'i adresojë gjitha kërkesat që janë rritjesi për nga komunitetit. Prandaj edhe kemi një kandidat të ri, një profil tjetër për kryetar të komunës, prandaj edhe kemi një numër të madh kandidatëve që për herë të parë garojnë, edhe që thjerë kandidatë që të kanë vlera, profesionale, mbarone, njëzore, kështu me radhë, dhe unë jam shumë i sigurt që me angazhimin tuaj, jo veç ju që do të jepni votën, po me angazhimin dhe me ndikimin që do të ashtrini aty ku e keni influencën, nisë të duar një të dalin fitus, bile kemi qasa shumë të mirën që në qëfë se mobilizohemi, papa dhe ta që ishme fitu, edhe me të regu që... Gjitha dhe forca numër një Kosovë, ose dhe mos prezema është për DK-ja. Kandidati Totaj ndërkaq para banorëve të Poslishtit tha se prioritet i qeverisjes së tij me Prizrenin janë edhe kërkesat e banorëve të këtij lokaliteti, të cilat do të gjejnë mbështetje të arsyeshme gjatë mandatit të ri të qeverisjes nga PDK në Prizren gjatë këtyre 4 viteve të ardhshme. Ka dhe parti tjera që kërkojnë votë, mirë po ata që fëse e shikojmë një historie, këthejmë pak për masë e këshurë, shumë thjeshtë. Këto kemi një listë prej 30 projekteve, në vlerë prej 1 milion euro, cilat i ka kry Partia Demokratike e Kosovës në fshatë e një rrugë. Parti tjera që farë punë kanë kry, shumë pak në që fëse një hiqë. Prendaj edhe thamë që Partia Demokratike është faktor, vendimtar, i cili i ka dhonë vullin e originalitetit gjitha herë pambarësisht në cilën falës ka qenë dhe ka ditë të gjejë njerës që t'ju ka përshtat nevojave të kohës. Përveç këtyre lokaliteteve, një tubim i ngjashëm është mbajtur edhe me antarë dhe simpatizantë të lagjes Gani Qafdërbasha në qytetin e Prizrenit, nga të cilët është kërkuar mbështetje masive për PDK-n në zgjedhjet lokale të cilat mbahen të dielën e ardhshme. LDK mbrëm ka mbajtur tubime me antarë dhe simpatizantë vetë në lagjën Kurilla, 2 Koriku dhe 11 Marsi. Para të pranishmëve në këto tubime, kandidati i LDK-s për kryetar të Prizrenit Atim Bagjaku shprehu besimin se kjo parti do ta rikthejë udhëheqjen e qeverisjes në duar të qytetarëve.
Ky program së pari do të siguron një qeverisje dhe një administrat të depolitizuar, një administrat e cila nuk do të paraqet probleme byrokratike, por një administrat e cila do të punoj me transparencë për qytetarët. Program siguron një zhvillim ekonomik duke përkrah bizneset e vogla, ndërmarrjet e vogla, sidomos ndërmarrjet e reja që të formohen, ndërmarrjet për prodhime vendore dhe sidomos ndërmarrjet që do të themelohen nga grave dhe të rinj. Po ashtu do të hapen dy parçet e biznesit dhe zhvillimin ekonomik ne në program e parashofim edhe përmes zhvillimit të turizmit, mbrojtjes së qendrës historike e cila është katandisur, si që dini, nga 380 shtëpi, monumente dhe me ndërtim karakteristik që kanë qenë. Ne do t'a instalojmë kulturën e qeverisjes me duar të pasra, u ka thënë kandidati i LDK-s për të parin e Prizrenit Hatim Bajaku, banorve të pranishëm të këtyre tri lagjeve të qytetit, duke thënë se LDK është streha më e mirë në të cilën ndjehen sigurt dhe të barabartë qytetarët e të gjitha komuniteteve që jetojnë në Prizren. Prandaj shpresoj në besimin e të gjithve që do t'u akthej me angazhim maksimal dhe punë të mira për të gjitha komunitetet. Në rritjen e zhvillimit ekonomik të cilën të bëjmë përmes inkurajimit dhe mbështetjes së bizneseve të vogla dhe të mëdha, do të punojmë për infrastrukturën e qytetit dhe fshatrave, duke rregulluar rrugët aty ku kanë met, ku janë pa rregulluar dhe cilat janë prish, do të thonë telegrafisht pa kështu. Do të lirojmë gjitha trotuarat në qytet dhe do të ndërtojmë në fshatra ku nuk ka. Do të ashtirojmë qendrën e qytetit, qendrën historike e qytetit nga automjetët dhe do të lirojmë hapësirat publike, do të bëjmë hapësira më të shumë gjelbra. Do të lirojmë këtë fytë të ngushtë të rrugës të Zahir Bajazidi duke ndreshë një rrugë me dy etaje, ndërsa për kurilën do të bëjmë edhe një rrugë tjetër ku sepse si që dini me 2018 shkollë kvori dhe aty ka mundësi ju e dini këtë jeni banorë të kurilës, e dini rrugën e vjetra që ka qenë, e cilas do t'i dimoj kurilës që ma lehtë të vjenë në lagjën e vetë. Në këtë ubim ishin të pranishëm edhe kandidatë të LDK-s për këshilltar komunal, të cilët ftuan banorët e këtyre lagjeve që dalin masovisht në zgjedhje dhe të përkrahin këtë subjekt politik në zgjedhjet e 22 tetorit. Nisma për Prizren fushatën parazgjedhore e ka vazhduar në fshatin Lubisht dhe Gënqar të zonës së Podgurit. Kandidati i nismas për kryetar Zafir Berisha, para të pranishmove në Lubisht ka rikujtuar luftën e heroit të Kosovës, Ekrem Regja Drini. Mirë po, sot jemi këtu për të kërkuar mbështetjen tuaj për të ndryshuar gjendje në Prizren në favor të qytetarve. Mbështetje që e keni dhënë edhe më parë, që sot ne jemi deputet në kuvendin e Kosovës, theksoi ai. Unë jemi interesuat në 4 vjetët e arshëm diçka tjetër me punu. Jo pse rrugë s'ka nevoj mështruhe. Por alfa edhe omega kërkesës qytetarëve është sot qysh të rritë më punësue, mos me ikë jashtë Kosovës. Dhe për këta ne edhe në kuadrë të se platformës zgjedhore edhe premtimeve që kemi dhonë tash publikisht, jem të interesuar me krijue ambiente dhe hapësira për investitor, vendor edhe ndërkombëtar me investue në komunë Prizrenit. Unë jem po një ideatorit 2009 që këmë dhonë një din, do më thonë për qendrën e biznisit, do më në midis Korishës e Lubishës. Prej 2009 ka jetë në letër, nuk o realizue. Vesh kuj vjen fushat, a qoj ka një bankirës aty su kur po punojmë, edhe më në funda arroj pra. Ndërkaq në fshatin Gërnqar, Berisha tha se jam në mesin e shokëve dhe miqve që më kanë mbështetur për herë në projektet e mija, prandaj edhe në të ardhmen do të qëndroj afër komunitetit boshnjak, si që kam qëndruar tash e 17 vite pas luftës, duke mbështetur kërkesat e tyre të arsyeshme për një jetë më të mirë në lokalitetet tuaja, u zotua ai. Dhe unë ju premtoj se e qëndrë e biznisit, ku ka shumë investitor të ujë të interesuat me investu në Kosovë, në 6 mujorin e parë do të vijen në shërbim. Nuk do t'i shqitet askuj, nuk do t'i ipet me qirat madhe, do t'i ipet me një euro qirat. Mirë pa e ko me pas qa investitor, a është Sloven, a Austriak, a Turk,
a është i Prizrenit, ku me pas obligim punëtorët më konë të komunës Prizrenit. Pre ashtu e normal, në do një inxinjerë, arkitekt, a që dulë në ato lëmit e tyne që nuk jemi në Prizren. Për ndryshe, kretore komunës ka përgjësi për komunën e vetë, si ne që kemi për shtëpin tonë. Para të pranishmëve në këto tubime kanë folur edhe bartës i listës Sinan Aliaj, deputetja Albulena Balaj Halimaj dhe kandidatët për kuvend komunal Skender Susuri dhe Ahmet Shala, të cilët kanë ftuar banorët e këtyre lokaliteteve për mbështetje të nevojshme për nisman në zgjedhjet e 22 tetorit. Kandidati i PDK-s për kryetar Shaqir Totaj të martën ka realizuar aktivitetet të ndryshme para elektorale, si dhe vizita në institucionet të ndryshme. Aktivitetet e sotme, kandidati Shaqir Totaj i ka nisur me disa të rinë Prizrenas me një shëtitje me bicikleta në qendër të qytetit. A i tha se në rast të marjes së besimit nga qytetarët në zgjedhjet e si vjetme, a i do të angazhohet për të mbështetur fuqishëm rinin dhe sportin dhe është zotuar për regulimin e disa shtigjeve për lëvizje me bicikleta në qytet. Sot kemi planifiku një aktivitet me të rritë e Prizrenit me bicikleta, që në mënyrë simbolike të tregojmë që në mandatin e arshëm 4 veqar, kryetari komunës të dhe ketë parasysh një përkraje më të madhe për rinin, për sportin, dhe në mënyrë simbolike të tregojmë se planifikojmë të ndërtojmë shtigje për bicikleta, sepse ekziston një numër i të rive, por jo vetëm të rive, që do t'i përdorim bicikletën dhe shtigjet për bicikletën në përqytet. Po ashtu, kjo është një aktivitet shumë i mirë, i cili tregon se sporti është një aktivitet i cili ndikon edhe në shëndet të rive, si dhe në aspektin social, në komunikim më të mirë, socializim më të mirë, në organizim më të mirë, prandaj ne jemi këtu për të dhënë mesazhin dhe për të vazhduar me aktivitete. Kandidati i PDK-s Shaqir Totaj më pas ka vizituar qendrën rajonale për punë sociale si dhe kompaninë për menaxhimin e mbeturinave ekoregjioni. Gjatë këtyre vizitave, ai është shoqëruar nga disa kandidatë të PDK-s që pretendojnë ulse në përbërjen e radhës së kuvendit të Prizrenit. Të nderuar shikues, është koha tani për parashikimin e motit. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krush e vogël. Gjatë ditës sot me mbi territorin e vendit ton ka mbretruar mot kryesisht i kthjellët. Në zonën verilindore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë 5 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur deri në 17 gradë. Ndërkaq, në zonën jugperëndimore, temperaturat minimale kanë qenë 5 gradë, ndërsa ato më të larta kanë arritur deri në 18 gradë Celsius. Edhe për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot të ngjashëm. Në vim juftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krush e vogël. Ndërto për sot e mot.
Përurohet linja e re e furnizimit me ujë për banorët e lagjës Arbana. Lëvizja vetëvendosje mbajti tubime në Has, PDK në Vri dhe qytet. Nisma mbajti tubime në Podgur, LDK në qytetin e Prizrenit. Dhe këtu kemi përfunduar këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët, deri në takimin tonë të radhës, bashkë miru pafshim.